Të nderuar teleshikues, këtu në Adrianet, mirë se erdhët në emisionin Ditari i Durrësit. Të ftuar sonde në studio, kemi zotërin të Kaplan Rama, kapiteni vjetër anije, tetari vjetër në zonën e Durrësit edhe më gjerë, në rajonin e Mesdheut, si dhe pionerin e kërkimeve në nëjore në qytetin e Durrësit, zotin Thoma Berberi. Mirë se erdhët në studio. Mirë se erdhëm. Ju falenderoj që ju përgjigjët ftesës sonë, edhe dëshiroj që kjo temë bisede të vazhdojmë edhe më tej në pjesë të mëvonshme për shkak të rëndësisë që ka për rajonin e Durrësit, edhe për shkak të pasurive të mëdha nevojore që ka qyteti i Durrësit edhe që pak vetë ai din. Nëpërmjet jush jeni eksplorator gjithsekusht në sektorin e vet, shpresojmë të bëjmë pak më të zgjeruar këtë njohuri për këtë rajon. Pra që mendoj që ky emision nuk do të jetë me kaq, por do të vazhdojmë në disa cikle emisionesh më vonë, sepse Durrësi është një qytet burimesh të pasura, si në rajonin e peshkimit, po ashtu edhe në arkeologjisë. Pra, mendoj të përqendrohemi në peshkimin, po dhe lidhjet e këtij peshkimi në New York, po dhe me arkeologjinë në New York. Zoti Thoma, duke qenë si je dursak më i vjetër me zotin Rama, lidhjet e tuja të para me detin. Tani, ne e qykur kena qenë fëmijët, pasën unë me detin, si gjithë dursak të tjerë, në shpesh, por ajo imaginata jonë, por me pa nën ujë, filloj duke prodhu maskat të para, tubët, edhe lopatat, lopatat flasë për sëmësatorët, të cilat i vishnin për të lundur, për të lëviz, për të notu dhe për të zhytë. Karakteristikat e para ishin këto se kishte shumë vështirësi për zhytjet kur nuk vendosnim rrëp plumi. Sidoqoftë edhe pak fare, po duhet të vendosnim në ato kora. Dhe nuk dinim për të bërë zhytje normale, do me thonë kur në dhimnin veshët edhe këto. Te po e përmenë sepse ka shumë amator dhe të një që thonë ne një të zhytë 2-3 metra dhe fillojnë në dhimnin veshët. Por duhet marrë një instruksion të vogël për mësu për të bë kompesimin. Kompesimin që quhet barazimi i presionit të brendshëm me të jashtëm të veshëve dhe normalizohet. Atëherë, duke ditë disa gjëra fillestare nga këto, duke i mësu nga më të vjetrit, kena fillu zhytjet e para. Dhe këta më të vjetrit tonë që zhyteshin thjesht për peshkimin në New York. Por peshkimin në New York nuk mund të ndash dot nga arkeologjia në New York, sepse duke u zhytur, do të shikosh dhe objektet të tjera që tërheqin vëmendjen. Qoftë peshku, qoftë dhe objektet të tjera. Dhe këtë shpeshherë në bizetat tona me peshkatarët në Thonjza që merreshin me peshkimin në New York, si që ka qenë Sul Tufa, ka qenë Sen Lila, ka qenë në Durrës flasim prapë, ka qenë, kanë qenë dhe disa të tjerë që për momentin nuk po më kujtojnë, po vinin edhe nga Tirana, ka qenë Sami Bakali, ka qenë Petrit Murzaku, dhe të gjithë kur bisedonim, nuk bisedonim vetëm për peshkun, dhe ne që ishim më të ri, i dëgjoheshim me një kurioztë shumë të madhe, sepse kur flitshin dhe për objektet në New York që ata shikonin apo gjenin, sidomos këto terakotat e ndryshme, por dhe për disa anije të ndryshme. Pra sa ishte mundësia që mund të shikonin nga sipërfaqja dhe ato që ishin në një seksion të caktuar, zhytëshim dhe argëtoheshim, zhvillonim pasionin tonë në këto, me këto zhytje, duke parë këto pamje fantastike në New York, që mund t'i quajmë me plot gojën arkeologjike, sepse ishin gjëra të vjetra shumë. Dhe vërtetësinë e vjetërsisë së këtyre na e tregonte për shembull, sepse nga lëvizit e dalgëve të detit dhe rrymave,
deti është si një qënje e gjallë që duke lëvizur her e mbush një rajon her me dhera ose me rër dhe her e zbraz. Kështu që dilin në pa terakota ose objekte të tjera që ne i quajmë arkeologjike, sepse kuptoheshin aqsa kishin parë dhe në muzeun e Durrësit që janë gjëra antike. Atëherë, me gjithë këto që shikonim ne dhe i tregonim midis nesh, na u afru Zoti Vangjel Toçi, që ka qenë një nga më të mirët e arkeologjisë për qytetin e Durrësit. Ky Vangjeli, pavarësisht që ishte shumë i madh se ne, flasim për vitet 60-62, dinte të na sajdiste dhe të na bënte që ne të prekupoheshim dhe shumicën e gjërave antike, flas edhe terakotat që shumë kush mund t'i shofi tani në televizor, muzeun e Durrësit, shumica, mos të them, të gjitha janë mbledhur nga ne, nga unë, shokët e mi dhe të tjerë që i kena qu në muzeun e Durrësit të asaj kohë dhe ata i kanë restauru me pasionin e tyre. Këtu mund përmend arkeologun Fatos Tartari që ka qenë një nga pasionantët më kryesor dhe bashkë me Vangjelin në organizonin dhe shumicën e atyre terakotave kena gjetë në këtë cekën e Durrësit që themi ne, që fillon ke Bryli dhe është gati 4 kilometra në vijë të drejtë në drejtim të Karpenit. Dhe me atë me hamendësinë tonë ne mendonim që këto terrakota që gjeheshin me shumicë aty ishin komplet të anijeve të vjetra, qoftë romake, qoftë të tjera që kalonin aty, sepse me thonë të drejtën edhe sot ka që ka lloj-lloj mjetësh, lloj-lloj hartash qëllon që ngjecin në kod keqe anijet në këtë cektir, që është si një mur me që ndanë detin e thellë me detin e cekët. Kur mbani mend që keni bërë prurjet e para që keni dërguar në muze, rreth çfarë viti pak a shumë? Po rreth 62-shit, atëherë ishin dhe këto njofjet e para me Vangjelin, i cili si një baba i mirë, si një njeri tepër i apasionum në mblidhte duke folë me njëri tjetërin me ne dhe shkonim bashkë me Vangjelin, sepse ai kishte një tip të çuditshëm, ai donte që të shikonte për shembull ku gjet kjo terrakot, ku gjet kjo gjë tjetër, kjo tjegull, kjo ku gjet në çfarë vendi. Dhe ai mbante ato shënimet e veta që besoj duhet të jenë atje në muze. Dhe kanë qenë... Kur kanë qenë prurit më të mëdhaja që keni prurë muzeu, një sasit madhe për shemë, dhe ku i keni gjetur ju? Në 60... Po të pysa shu si që dhe për të Vangjeli që ju pysa. Janë gjetë në... I kena gjetë këtu në këtë... Në fillimin e cekës, ku janë ato shkëmbet që presupozohet, po ne e dim tani që sepse e kena zhët që janë themelet thoshin të Durrësit, po ato ne e dim shumë mirë që janë formacione shkëmbore të kësaj zone. Deti ka gry kodrën, ka marrë dheun dhe ato kanë gjerë... Kanë probleme shkencore. Problemi është, ka apo s'ka peshk gjiri Durrësit? Dhe a kishte peshk, si e gjendja peshkut sot? Me që po flasim për përshkimin në një orë me push deti, a s'keni gjujtër jo? Të themi të drejtën, përshkimin në një orë është një përshkim që është real, që i shikon vetë direkt gjërat. Kështu që në kohën më përpara, si dhe tani, po themi që shumë pak mund të ke ndryshu gjërat. Por tani, po të bazohemi dhe ke këto
thënie shkencore që ngroja e globale e këto, ne kena vure që kohët e funit kanë fillu me ardhë disa lloje peshish që nuk kanë qenë përpara. Kështu që do s'do tashi po shumohen, por megjithatë prap këto që po vinë janë edhe të tilla që janë agresive ndaj peshve venali, si ti themi. Dhe këto pengojnë dhe rritjen e peshkut më tejshëm. Ju çfarë peshku keni preferuar gjuni? Dhe çfarë thellësi e keni gjujt? Tashi ne nuk mund të themi që preferojmë këtë apo atë. Ki pasa foto me peshë të mëdhej. Apnea, po. Ne me apnea që zhytemi sepse me bomla është ndaluar. Kuptohet, edhe natën me dritë prapë është ndaluar. Dhe ne jena munduar që të jemi mbas ligjeve, europiane të paktën. Edhe vendioni ka këto ligje. U flasë edhe për gjotin në kohë, kur nuk ishin të ligje. Dhe disa thejme një zhytë. Ne në kohë për para maksimumi shkonim ke 10 metrat, sepse nuk dinim disa mënyra. Unë për shembull, në moshën 35 vjeçë që mësova teknikat, fillova të shkoj deri në 30 metra. 24 metra kam shku para 4 vjetësh. Do më thonë, sepse varet nga stërvitja. Atëherë, kështu që me gjitha të peshku më shumë gjendet në deri në thellësinë në 10-15 metra, mbi këtë thellësi është më tepër vështirë. Janë disa, domethënë, egërësira, si mund të quajmë, po janë të pa llogaritur për kohën që do të rrish për në gjyti. Duke gjytur pesh, keni rënë kontakt dhe me anije romake, anije ilire të mbytura, kur keni rënë kontakt për herë të parë me to? Qa kujton, si ke përjetuar? Tani, them drejtën, unë nuk jam specialist që them nuk po anije specialist, romake, nuk po them si vizitor, kërën anije në jore të mbytura. Me këto objekte të mbytura, ne keni rënë kontakt që ga 63-shi dhe tani duke i menduar disa gjera për shumë se si ka mundësi që tjenë ka shumë terakota në një vënd dhe të kenë një formë të caktume, sepse po të kishin ra nga anija, do ishin hapë dhe do kishin dalon breg o me një vënd si që kanë ndodhë dhe janë thyë, janë dalë. Por, fakti që ne i kena pa dhe janë në vëndet të caktuara që i kena pa, ne janë të grumbulluara. Do të thotë që aty është përplasë do janije e vjetër, që nuk dim që atë thëmë, ajo i takon specialistëve, ne. Unë po kërkoj, jo specialistë e arkeologjisë ke ju në këtë rast. Me gjithë se ju keni informu një kulturë të përgjishme arkeologjike për arkeologjinë në jore së paku, duke u marrë kaq kohë me këto vite, sepse edhe ke një praktikë më shumë nosha se një arkeolog që del nga dyrët universitetit sëtë. Ke prek më shumë gjëra me dorë, dhe lidhje tuaja me arkeolog të vjetër të kanë dhënë një përvojë. Po, çka ke përjetuar për herën e parë, që ke rënë kontakt me një anije të tillë, një relikt në New York? Po të them të vërtetën, ndoshta s'do e besosh, por mënyra se si Vangel Toçi tregonte kur ishte në kontakt me ne, ai tamam si Jules Verne, nuk e di nëse din, po kam legju që Jules Verne ka bë libër 20.000 lega në det dhe nuk kishte parë det, kishte parë vetëm liçene. Po i përshkruante ato nëpërmjet letrave që kishte, njësoj sikur të ishte një detar në New York, që ka bë edhe film atë libër 20.000 lega në det. Dhe Vangeli në këtë kontekst vazhdonte të na shpjegonte. Dhe ai ka pas 2-3 raste që më ka të regu për shumë se si kur ishte në Romë me studime, flasim për para shlirimit, ai flente në këmbët e Koloseut dhe mendonte të gjitha këto gjërat se si mund t'jenë bërë luftimet, se si ka qenë bush Koloseu me spektatorët, me gjithë. Dhe njëkohësisht ishte dhe momentet
që nuk kam për të harru kur që më fliste për amfiteatrin e Durrësit, sepse aty ishte hap një grop, dhe bile afër asaj gropës ka qenë dhe një fik që po rrëzonte, dhe më ka qua aty direkt, dhe rrinte njësoj si kohën kur rrinte në Rom të Koloseo, dhe mendonte se si, por aty nuk ishte asë një mënyrë veprimi, me fillu me bë sondazhe, sepse ishin shumë shpia që ishin ndërtu si për amfiteatrit sotëm. Dhe ai, me një intuit, mundohi të më shpigonte si mund të jenë të gjetjet tonë arkeologjike në Nui, dhe çfarë mund të ketë ndodhur. Atëherë, le t'i kthehemi përsëri pyetjes që ju bëra. Kur ke takuar për herë të parë me anijen e parë? Dhe kur ke pas prurit e parë në muzeun arkeologjik? Çfarë anije ishte ajo? Si t'ka thënë, si t'a kanë cilësuar specialistët e muzeut? Zakonisht... Po gjushe ti kur ke arritur në kontakt me te? Po, ishka, po. Du pak një shumë një histori në asaj dite. Po. Si t'ka i me dhërme një dhe ju? Ne, kena duke bërë gjëtin e zakonshme, si t'thash dhe për para, objektet që na dinin, na tërhiqnin vëmendjen. Dhe si të ri, çfarë mund të merrnim, ja dërgonim, sepse nuk është edhe lehtë që ti nxjerrësh nga deti, sidomos në atë kohë, edhe ti çoje në muze. Por ato që mundnim ti merrnim edhe ti çonim, qoftë fotostatari, qoftë vangjeli, na pyetnin, na thonin si e gjetësh, si nuk e gjetësh, se nuk kishim asë mundësi, si të shi që të bënin fotografia, po... Po, natyrisht, që keni përshkruar më atë. Si që ke përshkruar Vangjelit ose Fato Startarit, na përshkruj pak asë mundësisht edhe ne. Ma të shamë më kupment, të shi se dhe kujtesa, ke gjithë djaliri e të herë. Për shambull, në Porto Romane, që është një shkëmb, dhe a i vjen një thepishur, në breg të detit, takohet me detin, kështu që je i detyruar në qëfëse do të kalosh me këmbë në ujë. Atëherë, në një distancë rreth 100 metra, mos edhe më shumë, janë disa mure, fragmente muresh, të në ujë, do më thonë në pra to batlat. Dhe i them Vangjelit, si është kjo punë kështu? Si ka mundësi që t'jenë këto mure aty. Ai më shpjegoi disa gjëra të habitshme. Më tha do vish në muze, do të tregoj atje tha. Dhe si ndodhi? Shkova në muze. Nuk e di tani se kam kohë pa shku. Ka qenë një maket i Durrësit me gjithë kodrat dhe ka qenë një mur rrethues i Durrësit antik. Dhe diku aty afër, Vangjeli më tha, e shikon këtë zonën këtu që mungon këj muri? Dikur, kodra vinte deri në det. Mirë po, si duket dalgët, e kanë rëzu kodrën, dhe kodra ka qenë deri 100 metra më përpara. Dhe muret kanë ngelur, kurse shtufin, rërën, dhe oni ka marrë deti, ka largu, kështu që kanë ngel këto fragmentet e murit. Gjë që mos u habit më thoshe, sepse në këtë drejtim këtu, nga studimet e ti, flitesh që është dhe qytetin mbytur i Durrësit, që ne e kishim dëgju e së të ndëgju, që në Durrësi mbytur nga këto edhe peshkatarët flitshin që do shkojmë të gjuajmë për peshk, për shemë, ose do lëvizin peshkatarët me anijet. Me peshkaregjat, do shkonin në drejtim të qytetit mbytur. E dije, qytetit mbytur, qytetit mbytur. Në fakt, duke marrë kontaktet me këto, sidomos në fillim me këto me mbi emër Nako, nuk kujtohen emrat e shi, se ato i kanë qenë burrat, ne ishim pioner fëmi, si thush, kur flitësim me këto për këto gjera dhe nuk nashu. Dhe ato me aqë dini sa kishin, në shpigonin për këtë problemet e qytetit, si kishin arritë, si me
pse kishte marrë emrin qyteti, mbytur. Dhe këto gjëra mi shpjegonte dhe Vangjeli. Bile më vonë, pas 10-15 vjetësh, arritëm kur donim që bëm batiskafin, Vangjeli ishte nga ato protagonistët më të parë, Vangjeltoj që flasim gjithmonë, ishte nga ato protagonistët më të parë që u afru dhe bëri disa investimet të vogla fare që të njifesh që batiskafit do të bëj... Dhe për arkeologjin. Për arkeologjin dhe në veçanti për qytetin e mbytur. Në veçanti për qytetin e mbytur. Gjë që fatkesisht tani nuk e kena... nuk e kena vërtetu akoma me asnjë lloj filmimi apo kështu. Që presim në të ardhmen, si që dini, Imbir ka bërë atë robotin dhe po presim një farë organizimi që të shkojmë atje dhe të marim pamjet e para. Me gjithë atë, disa pamje i kena marë në përmjet drejtimit dhe duke mendu që këto janë kodrat që shkojnë në atë drejtim dhe janë sheshu nga deti me kalimin e kohës, mendojmë që duhet të jetë një qytet i mbytur. Fotot e para që ne keni dhënë, ja kemi kaluar regjisë, besoj se regjia do t'i prezantoj tashti, dhe që ta bëj pak më konkrete këtë kërkimin tuaj në New York. Tashimi që në studio kemi edhe kapitenin e vjetër të mjeteve të peshkimit në Durrës, zotin kaptan Rama, mendoj që ta derivojmë pak temën e bisedës. Zoti kaplan, njifësht në Durrës si peshkatar i vjetër, a mund të na thoni sa vite keni në det? Si ke filluar karrierën tënde në det? Unë kam 33 vjetë në det. Dhe për para, kështu ka qenë ajo ideja e punës, filluar që punë si peshkatar i ri. Dhe mirë 300 rek pa e thurim, dhe mund 300 rek vroke. Në asë ti do mirë 1.000 lek, unë si peshkatar i ri, mirja 75 lek. 75. 750 lek. Dhe kishë një simur që do mundohë që të kapë që ato që kërkonte 6 mujë që kjo. Unë e këmë morë për 1 mujë. Se këmë pas fatit të përnëm dhe kapitenat vjetër. Sot disa dhe nuk jetojnë. Rafet pas që mojë që lepije. Ismail Zeneli, Bedula Gjyli, bin tjerët përse Petrik Drogja, Ilias Gjaferi, Mina Telua, Fikire Strepje, e shumë me shumë kapitina tjerë që gjërë hysi, dhe këm pas fatin që tjema për këtyre, po unë këm pas edhe të prioritetin tim që unë kësha qef të ri gjithmonë me njërez madhë mëjë sa vetëm. Ju nga ana pozicionin se kishte, nga mosha, rria gjithmonë me njëri që ishte më vjetër sonë. Dhe kom suar shumë për e tyre. Kur ke filluar në peshkim, si ishe nivelli ju arsimor? Isha më të mesmen. Një baruar kurset për oficer, kom morë titull në oficer që në 76. Dhe që baruar një arsim ushtarak? Po, një arsim ushtarak. Edhe fillova. Nga kjo, jo brigadiere, se kështu ka qenë, jo zemens kapitene, jo kurset e jo testimje, arrita ati ku, si që në dhe tjerë sot, të brezat esin. Pas 33 vite që ndedhe, dhe pas një punë, ka që të gjatë me kapitene me përvoj, shumë i të cilë një ofë dhe onë, kam pas rasin. Qafron gjiri Durrësit, si pas teje, për peshkimin, por edhe për turizmin arkeologjik sot, ta bëjmë pak më aktuale. Të kuptoj, unë do flasë vetëm për praktikën time të peshkimit, mje po këto, si se vetë për para në majnë, këto praktika e peshkimit e vjetër është e lidhur i qikë me arkeologjinë. Gjiri Durrësit ka pasuri në New York shumë të mirë, shumë të bukur. Tha që askush nuk ka investuar drejtë sot. Me të ndrejtën.
Unë njoft detin dhe bregdetin. Do të të ndërpres, më falni. Por. Pasi e bërë kapiten peshkimit, po, son, po, po. Ne që po flasë me specialist mirëfill të ujtëve. Po. Ku ke punuar në këtë vitet e periudhës demokracisë? Gjithmonë peshkim. Je kualifikuar jashtë, më kanë thënë sikur je kualifikuar për peshkim edhe në Itali. Ke punuar edhe për në Itali? Kam punuar një vit në Itali. Në 91. Çfarë sistemesh moderne kanë hyrë tashmë në peshkim që i keni përdorur dhe duke pësur dhe përvojë italiane? Faktikisht... Eholote, radare, që janë to? Faktikisht, për para këtu, punonin me mjete primitive. Që kanë punuar edhe ta kapitene që... Tha, a që ishte jo hapi. Punoshi pa ollot, pa radar, pa mësy kanë punuar. Ashtë një aftësi atyre, edhe unë i admiroj. Por, kur ikën në Itali dhe punoha me anijet italiane, me thënë drejtën, një kontroli. I kishin çdo gjë të sistemuar me aparatura moderne, jo si këto sot janë, po pak a shumë ishin... Po të nivellit bashkuar të asaj periudhe, po, që kini qenë ju. Edhe, ne ma të po kishim një eholot me letër. Mbate se shkru të jo. Që tregon të grafikun. Tregon të grafikun. Edhe hajde bjejmë te. Ne për para s'kishim as GPS-er, as plotër, as kompjuter si që i kanë sot, laptope i kanë... Nuk kishim as zona gjuhëtie, për para. Ka pas janë një e institucionit, të institutit kërkimit dhe peshkut, që ajo maje për zbulimin e zonave gjuhëtisë. Dhe këto kapitenet punoshin me harta, për para. Një për kërbajt dhe një me të ndërëtëm, folëm me italianin, pa atë matrikun të tim, atë dëshmin tim, dhe dhe që ke kapiteni, po dhe që jam për Shqipëri, s'jam për këtu. Po ama nuk isha jaftë. Me të ndërëtëm, nuk isha jaftë, dhe bada o qëmë italianin, dhe mjerë dhe do më thotë, hajde shkem zonë Shqipëri, së gjujim, a përësisht. Mirë për që mësu me mjetët tjera, do të mësoj e një këto mjetët, e rodotin e GPS-in e atë plotrin e, unë është e i kështë vizat, edhe e futën në kompjuter. Edhe erëm këtu, para Durrësit, pashke e gjithmonë ujët teritorialit, në amante, asë muja. Edhe shofën me to koordinatët e mije që kisha, në shpi me të hartën që kom një hartë, vjetër edhe në shpi, jo, unë është, ma më thotë mua, thotë italiani, thot, po kjo, këtu, kjo zona këtu. Dhe kjo është një zonë rrezikshme, unë e dijen pak, si në patë të thamë të kapitanit, se është qyteti mbytur. Dhe nuk e thashon, nuk desha ta, ja thamë thamë, qyteti mbytur i duksë, nuk desha ta dijej. Dhe shtu një zonë rrezikshme, më së potë. Dhe një kalosh i manër. Dhe gjukët edhe këto kapitanit edhe vjetër, kur dishim gjoti, dhe shkojmë këtë qyteti mbytur. Dhe durë si vjetër. Edhe në zorin që do shkërë dhe hezgjësh një orë, ka që gradë. Dhe mas një orë do këthesh të kursë, që mos zbish në qytetë, se por e ati së mirë, nuk i mirë i veglët, si ke mrapa. Se sot anija që ka veglët mrapa, sot bëjnë 5.000 euro, vetëm veglët mrapa. E nuk mund shkërështi të dëmëtorështë. Atëherë do të rikëthejme i pas pak bisedës që dhe në mesë, për të bërë një ballafaqim me një studim shkencor të arkeologut të shuar të njohur, shkrimtarit Hasan Ulqini. Në vitin 1981, më falni, 1978, në rënumër një të revistës Sylli, lidhur me këtë burime që thuhet me qytetin e mbytur edhe këtu, shkruan. Burime të shkruara tregojnë për tre tërmete të tmerrshëm dhe për ujë të detit që përmyti një pjesë të qytetit të lashtë të Durrësit, që her pas here ndroi vendin. Pleqtë e moshëm rrëfej një legjendë për murën në ujë surrilave. Arkeologu Leonezej tregon për një sondazh të kujdesshëm që ka bërë në këtë shkëmbinë në Jor me anijen Lëbiç, por pa rezultat. Ka kaluar gati një shekull nga ajo kohë kur ky arkeolog bëri këtë sondazh dhe kjo thënie e pleqjet moshme ka prekur përsëri fantazinë e arkeologëve të ri. Dhe vërtet, thekson Ulqini,
disa qindra metra larg molit të vogël të Portozës, pranë vendit ku ndodhet hidrovori, janë ndeshur gërmadhët një vendbanimi të lashtë. Fragmente murësh të ndërtuara me gur të mëdhej poligonal për i shtufi dhe të vendosur njëri mbi tjetrin pas një lloj lidhje që duhet të jenë gurët që përmendim pak më parë. Që janë këto mure? Tani për tani është shpejt japësh një mendim të saktë. Fakti që brenda kuadratit të këtyre ka me 10 tjegull të lashta me forma të ndryshme, të bën të mendosh për një vendbanim, pjesë e qytetit të përmbytur, por dhe për një port të lashtë me magazinat të veta në thojza. Gjithashtu, fakti që gjatë këti bregdeti valet her pasere nxjerrin në breg fragmente solenesh, tjegullot të lashta, të bën të mendosh për një shtrirje të gjerë të këti vendbanimi e paporti. Studimet të kujdesshme do të zbërthejnë çdo gjë në të ardhmen. Thënjet e pleqjeve të moshëm po bën diçka afër dhe e kapshme. Ka edhe një thënje tjetër. Këtë nuk e tregojnë pleq, por peshkatarët. Rreth 10 mile larg bregut, në vitë drejt me bishin e Pallës, deri në afërsitë të kepit të Rodonit, është një zonë tërë që ta quajnë qyteti. Rrjetët e hedhur këtu her pasere kanë nxjerrë dhe objektet lashtësisë, amfora, solene, fragmente arkitektonike e tjera. Pra, paka shumë janë tre linja që në rrugë të ndryshme puqen. Po. Ulgjini nga studimet e tij dhe kontakti me zhytësat me këto, ky ka qenë një zhytës i drejt për drejt, ndërsa ju jeni një peshkatar, por që e keni zhvilluar vitet e fundit peshkimin të pajisur me mjetet e teknologjisë moderne bashkohore të peshkimit. Një anije që keni drejtuar ju, çfarë disponon sot? Teknologji për të riveluar sistemin në New York të territorit ku ju kaloni ose gjuni. E mund bëj një ndërhyrje të vogël? Zoti Hasan Ulqini aty përmend disa gjëra që janë plotësisht vërteta. Unë mund të them një gjë. Në vitin 79 kam shku me bot disa proba me batiskafin në këtë zonë. Dhe me eolotët të asaj kohe kam parë shumë ngritje dhe ullje. Do me thënë një nivel rrëdhim i nëndetit që kishtë ndryshime që t'jepë të tamam atë përshtypjen e qytetit. Nuk mund të them sakt, sepse ato mund t'jenë dhe formacione shkëmbore të tjera. Por në atë thëllësi, ato t'jepshin një përshtypje të tjilë. Dhe këto... Se t'jepshin përshtypjen e qytetit? T'jepshin sepse vetë Olloti në ekranin e ti tregonte ato grafikat që ishin me pjesë të shkëputura. Nuk ishin... Fragmente një qytetit? Fragmente. Nuk ishin unike të shtrira. Dhe flitet... Si mas shënimeve që kam parë të kapitenit, janë është gati 6 mili detare, gati 12 kilometra gjërësi. Dhe kajtës. Që shtrijet. Mirë po, të gjitha këto që janë thënë, kanë një bazë. Këta faktikisht i kanë bajt nga halë, nga zori këto, sepse i ngjecin rrjetat që e tha përpara kanë bajt shënimet. Atëherë, cila që ai alarm, ai shqetësim që ju detyruat të marrni një ditar që e keni dhe sot me vete, dhe të marrni këto shqetësime kur kaloni në këtë zonë që supozohet që është një qytet në New York, hipotetik. Po. Përpara ti Mark, kur nisën për gjuti, thashë shpara që do shkojmë ke qyteti i myt, Durrësi i vjetër. Por i ruheshim se në ngeshim brenda, se nuk kishim mjetët, aparaturat e posaqme për të fotë brenda. Edhe i ruheshim. Mirë për kërvajtë në Itali, që pashë ato mjetët, radarin special elektronik, plotërin, laptopin, GPS-rin, tjepshin koordinatët dhe saktët se që ka këtu. I kishin marë ato, kishin matë përparuar së ne, plasë për nëse njëshin. Edhe unë qatje, për një vit që për në momentan, pilotu duke gjatë gjutis, kur vje këtu, i shnoj ato. Edhe e kam si hartë. Edhe kur e që këtu, që pilotu, pilotu me këtu anje këtu,
Po njëjta gjë, siç e kisha marrë dinëdri, erdhën këto mjetet tu që jo laptopi, jo plotëri, jo GPS-ri, jo domthon puqëshin gjitha pikat me pikë që i kishte italiani atje. Dhe ky ka ngel madje. Ne nuk e dim. Ti bëj një skizë dore për sa bashun. E kam bërë skizën tamam. Cilat janë disa nga koordinatat më kryesore të kësaj vendodhje? Mund ta lezosh? Po. 21:30,556 grad. 19:00,394 Gjersi. Hyrja. Fundi është 21:30,5352 dhe 18:57,153 Kjo hapsirë tu të regonë se ka qenë diqka. Dhe minese, ne nuk e... Keni nëzirë një gjënë me rjetë, apë njënë? Kemi nëzirë keramike, kemi nëzirë gjënë ashtu antike... Qa ka randorë për shumë, nga kjo zonë që keni? Pa, ku, ne mirëshimi hushtim edhe sikur nuk ne intereson dhe ne pasoshim peshën se shkete në hudhi ato plera në dhe, kuptor? Se shu, shu ka qenë, nuk ne intereson... Ne keni rjo prapë veni ku keni qenë? Nuk ne ishe dhe ne uzim, ne që bani këto, bani ato, ne hudhim... Ishe dhe edhe gjysë luge, balte. Edhe këmi hodhë, gurja që ka gjenë, këmi hodhë. O, kjo që ka si luge, mere hodhë. Nuk ishte interesimin, nuk ne ishte dhe një rëntim neve që, ore, po gjetë të bjerë këtu. Edhe kush nuk ishte ashtë i thisë në muzeo? Nuk ishte interes në ato, për të zbuluar. Sa peshkaregja gjujnë në këtë zonë? Tu është një zonë e vështirë, për të futur këtu në qytetë. Futëshim për para se ishe shtetë, kishim 12 trata lartë, kishim 2 palë vegla. Futëshim, po u grisin tratë, u lajë tratë për në madhe, kishë edhe 11 tjera, ishim 12 peshkatarë nërë. U se sot, një tratë ba 1500 euro, që të leshë, plus timojtë. Ne të bëjnë rreth shkën 1500 euro, 3000 euro. Plus ka uvisa të shko 5000 euro gjithë veglat, të tilesh 5000 euro. Janë pak kapiten që marrë këtë njësën. Pak futën, bide edhe mu jenë futë, për nuk jenë futë plësisht. Baj i vizë në diagonale, e kam ati në plotër në njëku, baj i vizë diagonale, duhet, sa ma ka dhanë dhe takë. Sa të nëzjatë të kërkime për të bërë këtë loj harte? Kjo është... E që vitë? Kësë më dhëmë, qënë nga nasë të dyshi e këtej, kërë e në Italia, qënë nga nasë të dyshi e këtej. Bile këmë përnuar, këmë të vëmë përrove me kaninët, me ka pasaj e të bedini, aty banat një, banë 3 euro dhe të radhëm. Për një ore gjusë, dyshin, kjo e dinë, 8 detala. Peshkimirë, fjallë. Peshkimirë. Nga që nuk gjuhë. E gërësia. Nuk gjuhë atë dy, aty rinej. Maj, në fërësisë e zone ke gjujt peshk, dhe qëfar peshk është? Edhe ku më rritë dhejmë 27 copë, mëna ditës. Në këtë zonë? Edhe i ka. U putë më zonë tjetës, se së më madhë dhe mëse dhe lesha dhejmë të e. Êshtë zone bështirë. Po, ato kapitinet e pajën, putë, se kishin 12 trata një ratë. Më thate. Pare, ato kanë zbuluar. Tëre, nuk themi, mund të tesë me të binje që kjo është dursi vjetër. A i do punë, do pa, do të dhe kore. Qytetë dhe lekësi kanë qenë me këtë distanza, mu tjetë i qytetë me emel tjetër, mu tjetë një fragment i qytetit vjetër Durësit. Hipotezës janë kur të arritë filmonës e të ketë arkeologjia në një jore, të fuqizotë, të nëzirri edhe dhënët e para. Por nga dhënët të jepë se ka qenë diqka. Pa, që asho. Pra e kështë problemi dhe ne nuk pretendojmë që në këtë emision të nëzirrimi dhënë shkencore, kjo janë të dhëna hipotetike është për të falënderuar për nismën që merrni ose sepse arkeologjia në këto vite është lënë në heshtje, madje është edhe dëmtuar. Në një shënim që miku jonë është në një intervistë që flet për një anije Paganini të mbytur në luftën e dytë botërore, disa vizita që i kanë vizituar si turistë në një mënyrë ndryshe ishte i rregullt kurse mas 97-s është dëmtuar dhe me dinamit. Tash dihet që Gjiri Durësit është në një lloj në këto vite është dëmtuar. Dëmtuar. Si janë tash rezervat e peshkimit krahasuar me vitet më parashme? Rezervat që afrondeti, ose
ose lagunat bregdetare të Durrësit për peshkët. Peshka. Por diçka. Ne kemi pas përpara ca trata baltike. Trata që ishin bërë që ta mimi peshku fundor edhe të pelagjik. I përta që këto trate dhe janë betëm për peshku fundor. Merë atë që peshku në mirë. Dhe e vopa, e o sardelja, hikën. Iken. A vopëtan. Për para bishim e bishim, po mos të bishe 20, mbi 25 kuintal, nuk të linë të drejtoria më fund porto. Dhe 4-5 tonë peshk. Pa. Dhe a marë e dinë se... I ke 25 kuintal? Foto në porto. Bile thjap një rast, lejmëron rrahmet pas që më qelepia i thotë dispeqit. Kemi pas shef lotër, i thotë shef lotër, po vje për porto. Që marë pëse po vje për porto, i thotë. Arsyja. Thotë, jo, i thotë shefi, thotë, suj drejtorit. E, del drejtorit. Drejtorit sa kështë ardhur, si drejtorit. I thotë, pëse po vje për porto? Më ndhe e likja, thotë. Imagino ti e liga nuj? E liga nuj, më ndër e liga. Tak heqet e reprezentuar në radio, se putë të bënë një gjepet, delë, putë a një në portë, kur, i thotë, shërë, vëllotë, dërëtorës që ta, sa më tha, më ndër e liga, po bje për portë. Më ndër e liga. Që pyrët e peshkimi, pjallë. Ka qenë kapiteni që dishëm, dhe për mu ka qenë heroj, që më në qeni bjera. Ti ka dhe djemë peshkim, sot ka da një eshë. Allah dhe buzër. Zotë Përberi, ti nuk e gjyë vetëm në gjirë në Durrësit, ti e peshkatarë që duke rrafur nga Saranda deri në Sapame Filmike, ke gjyëtur në Himarë, ke gjyëtur të... Si që nërën në gjirë i Durrësit në raport me këta zona? Këtë i njefë? Për që shvete? Për gjutinë në New York, flasu. Me gjitha të... Flasë për gjutinë në New York. Po të flasim dhe për gjutinë në New York, dhe për gjërat antike... Të dyja së bashkë, se për të tike antikriteti ke rritë duke gjujtë. Êshtë... Pra nëjmë për lidhë dhe bizetën. Do dalë një ten tjetër më pas. Nuk diskutohet është sinata me ditën, gjuhë Durrësit është nga më të pasurit, për vetë syën sepse është edhe i cekët. Kurse në këto, në Imar, në Sarand, në Dhërmi, apo... Shkon direkt thëllësi. Karbrunit është një thëllësi që nuk mund të shikosh me sy dhe me mjetët tjera. Të shi përveç disa gjërave që dijen, po që nuk përbëjnë arkeologi, që janë disa njët luftës dytë botërore të mbytura, nuk mund të quajmë anija antike. Është bëjë shërbim ato ka një histori të vetë. Ju për shembull turizmi në Jori shërbim. Përmendët po shumë. Shumë nuk mund të them sepse ato janë në një thellësi të tillë që pak njerëz, pak plumbar turist mund të shkojnë. Nuk mund të shkojnë dot kanë vlera më shumë filmike që mund të jepen si emisione në televizione, po që të shkojnë atje turist. Qofshin edhe elitar, nuk mundet, sepse janë konditët të tila të zhytjes që me prejastim të disa profesionistëve shumë vështirë të shkosh në 65 metra, për shumë. Ne flasim për, kur themi për profesionistë, unë njofë disa, po një nga këto që është me originë dhe shqiptare, po është Malazez, do më thënë shtetës Malazez, është Ilir Çapuni, që është pedagog, profesor, doktor i këtyr në shkencat, dhe ka fillu bashkëpunimin edhe me këtë agjensin komtarët të bregdetit, me zotin e rëntare, dhe shpresoj që këta të bëjnë diçkat mirë dhe po bëjnë, por për ti përgjësu dhe për turizm, më e mira është bregdetit Durrësit me ka shumë anije të mbytura, të cilat janë të kapshme dhe nga amator të zhytjes flasim nga këto me bombla. Mjafton, amator nuk mund të qymë që pa bëj një kurs nuk mund të zhytjes, sepse ngella të jemë. Rritë shkala zotit në gjakë është e pjesë... Presionet gjonë. Një nga më...
më të habitshme dhe më rëndësishme për mua, është e kuptoj unë, me i fjallë, është kjo Ania Paganini që ju e përmendët në fillim, sepse kjo ka një histori të veçantë, që në 15 korrik të 1921 që të shnis nga brindisi me disa ushtarë që arrinë një numër që e kalon në të të tragedit, kanë qenë 6 shqiptarë, por nuk janë, sepse kanë qenë dhe oficerë, po këto kanë qenë Fiorentinë më shumë, dhe kanë qenë rreth 900 sa vetë, dhe kur është në bytur këtu, në po të darësh në përbalë kalmit, si që themi në Edosagët ose malit gjatë, është në thëllësin 33 metra. 33, 33. Janë zhytur, si mas të dhënave, të asaj kohë kanë qenë 212 vetë, por më vonë, basi jashu, kanë dalë dirë në 218 vetë që janë bytur. Një Titanic. Thojse. Dhe ka një histori të dhimshme, një shkrimtar italian ka është bazu dhe ka bërë një libër në formë romani, po më shumë është dokumentar për këta, ai ka marrë intervistat ndryshme ke shpëtuarit. Ke të shpëtuarit, njëkohësisht edhe ke familjarët atyre të mbyturve. Kështu që Breakdate i Durrësit ka shumë anije të ndryshme që mund t'i afroj turizmit për të zhvillu një turizm tamam shkencor. E themi shkencor sepse çdo turist që hyn aty nuk është një njeri i thjesht i zakonshëm. Kështu që duke dhënë mendimet e tyre dhe për këto anijet, mund dalin dhe ke këto anijet më të lashta pasaj. Kupe. Je i kërkuës i sukseshëm, jo thjesht nga fjale që thua në ju, por duke u nisë unë për shemull mora vesh në peshkim në periudën kur u përmytën u përpres anija turke me tragedin turk dhe në odi zhytja, keni qenë pikërisht ju që keni shkuar për të përsektuar me vite më parë rajon me filmimet e parë në Jorë të asaj nitë më keni sjell ju që i mori qeveria turke. Ne në fakt kena shku me robotin atje për roboti Iran. Ishte tepër vështirë dhe atje ishin ndodhin disa procese rryma detare kaq të fuqishme sa nuk i kisha parë ndonjëherë. Imaginoj që edhe anijet që në shëshëronin ne, me Speranca, kalmonin i thojnë këto në gjuhën detare, do më thonë nuk mund të rinte anija, sepse pak nga dalga, pak nga thëllësia e madhe, me 300 metra gjatësi të anijes, për 91 metra, se kaq nga doli ajo që ishte 91 metra, që ishte dhe këput në mes dhe këthyre përmbys anija në thëllëqi. Po, kjo ishte kulmimi një punë disa vjeqare të ujës dërës. Sa relite ke arritur të numrosh? Sa man inventarin tënde? Relite ka plot, po një 18 janë këto që janë më në pa dhe që mund të shikohen më kolaj. Sa janë ato që nuk mund shikohen kolaj, që kanë më vështirësi? Ka dhe nga ato plot, se të gjitha këto që kalojnë mbi 50 metra, 60 metra, ka shumë problem që të shkojnë. Ndërsa me robotin ndryshon puna, pastaj që e zhysim dhe ai mund të filmoj në ato zona ose në ato relite që mund të jenë si që kemi shpresë që të filmojmë edhe në qytetin e mbytur. Po nuk patëm dokumenta, nuk mund të themi tamam që është qytetin e mbytur. E rëndësishme është filmosh i qytet, pasaj dokumentat janë në qytet. Kuptohet që... Dokumenti parë është fotografia që mund të shtirë. Po erdhën faktet që është... Disa foto në afërsi për shemë dhe ke bëllë, ato flasin për i qytet. Janë mure, janë kolona... Të shi mure, kolona, në detë... Në gjithë atë, ne këto
spamjet. Nuk janë të lidhura. Diku që ka bërë. Duhet të shikoj këta që janë specialista dhe normale. Ata në bazë të këtyre pamjeve të bëjnë studimin. Diametri i gjerësisë qytetit që foli edhe kapiteni, që ka eksploruar me mjete moderne, tregon pra ka shumë për një qytet. Nëse është, gjithmonë nuk të bëjmë të ashtu. Por mund të jetë dhe i fshat. Po që i vend banim. I vend banim në nuaj gjithmonë ka rëndësinë vetë. Ati mund të ketë dokumenta që si ka lujt kush, dokumentacionin në nuaj. Unë mund të them edhe këtë tjetrën, që atje mund të ketë qenë një ishull i banuar, sepse me që është afër, dhe i palidhur me tokën, është shëmur nga dalgët, nga korozioni, dhe kanë shkuar në fund. Ulqini jep hipotezën e qytetëve, po ka dhe lëvizje perogjenike, ka zhytje disa vende, ngritje tokës disa territore. Fakti që territori Durrës është territori që pohahet nga rrymat, ne mund të flasim, po nuk flasim gjërat sakta për këtë punë, sepse nuk jemi. Po kërkojmë një dhënë shkencore tash realisht. Ne kërkojmë një fotografi, një dëshmi të ashtu. Ato që të ka kërkuar edhe dikur Vangjel Toçi i famshëm, ose ashtu. Ai ishte shumë nostalgjik për Durrësin e mbytur. Atje lëviz thellësia. Nga 118 metra që jep po holloti, shkon 110. Ban që ka një pastaj kalon krahën tjetër shkon 198. Shkon prapë 115. Do lëviz. Do duket se sa e mund të që në bazë asaj që ato mund të jenë informacione shkëmbore, mund të jenë ndërtime, mund të jenë ndërtime, nuk dihet çka ka. Po në afërsitë e tyre ka ndërtime. Mund të themi gjë. Në afërsi duke shuar kjo zonë ka disa ndërtime ke portës që thotë edhe Ulqini. Po, janë ato. Do të thonë ato fqinje, nuk është se po flitet për një mund të jetë një vazhdimsi, mund të jetë edhe hiç. Mund të jetë hiç. Nuk kupton, por nuk është ashtu. Ato janë, po mund të jenë edhe gjëra kështu me histori të panjohur. Po duhet filmuar. Do të bëhet filmime. Do të bëhet filmim. Këto kujtime tuja, a do shifën e herë botuar në i liber, apo do t'i kesh edhe në përmi të rëvisa gazetarësh? Ja, ashtë më ka shkun me në lëjtë e tilë. Përse? Në i liber, për në i këshu. Sepse, nuk më ka shku. Zoti Kaplan, qëfar me ndonë se mund të dhe afroj të ardhën kjo gji, po të ashtë në fushën e arkeologjisë, e lam peshkun, me përvojën të ndët të lundrimit? Më të thashë nuk jam me... Normale, u flasë se një... Kam pasionin që... Peshkatari të jeshtë që fund funit veprën bë një zonë arkeologike që është në darën e New York. Pa disa emisione për të tarën që të heti. Ishtë. Sikur ka fillu levizja e ti, dhe i bëthirën të filloj kërkimet, filloj zbulimet, se të mira do gjej. E janë të mirë t'i vendi, që dhe mos e Durrësit. Duhet një investim më shumë nga shteti në base. Po. Duhet një i arkeologi shqiptare në base. Po, po, nga shteti. Ngele me dorë në shtrirë të këtë hujtë. Po. Miqë të anjanë, por... Të dhja anglezit, të dhja italianit, të zbuloj, kur ne jemi këtu. Në nështë edhe sistemi të diktaturës, kemi pas miqë kinesë, se në rusët dhe grabitën sa gjera. Po, dojtë. Në kërkime që banë fire. Bile... Në bodhëni... Nuk morë arkeologë kinesë. Se dole atikë... Prasim të shenjë. Dole atikë grabitë. Përse në gjithmonë do të lypim edhe për arkeologjinë. Ne kërkojmë financime. Arkeologë kemi shkëllqyrë. Po dole atikë grabitja. Para ta kohësh, së ma e mendë është para jo 7 bjetë, së ma e dirë mirë 7 bjetë, 8 bjetë, e rëndu anglesë. E rështë një vaporë mbytur në Ketre Donit. 27 metrë ujë. Kanarë anglesë e kanajtë një muaj, gjitu dytë. Se që morën... Për ne, se nuk në paregjikojmë se kanë marën, atë kanë bërësodime në basë. Bërësodime, ishe një anglesë e përte. Po, një anglesë e luftës lëtë si duke. A kërë ujtë koordinatët, banë... Po ato e dinë se ku janë, për shumë, qdo shtetë, tu i kanë humë të anje... Po se ne e kemi tu, edhe se ne e kërë të kush, maj. Unë jam i qikë së të thush. Në base shteti duhet këti qikë të finansoj pak më shumë, sëpse është i pasuri që është dëmtuar këtë vite. Edhe jo rritët që keni parë në detë ju, edhe shumit se janë dëmtuar. Edhe nga dinamitë duke gjithë peshë më sa. Pa. Unë majmë e një mi zhytur dikur me sa miqëtu, edhe thote, kujdesët e se mosu dhe njëni, se gjutë dhe njëni në 97-98, edhe hudhë nga...
lënë plase, dëmtohet e kur zhytë, që dëmtohet zhytësi nga vibrimi në nujorë, nga vare nujorë. Që. Pra kjo është, problemi është të mos i lemë. Nuk ka pas shtetë në... Pa dhe shënë problemi, problemi është të vend men nga dhe nga po të dëmtimet. Të rritë sigur, i vjenë arre shtetë, ka shtetë. Po është problemi është... Por në bëndi dhe për herë. Problemi është... Se u fotën politikë, do të fotën politikë. Edhe arkeologu që vjen me fjallë, të marë se kanë përvojë shumë më të madhe, kanë aparaturë, teknikë më të madhe. Po dhe arkeologu tonë të jenë pak më kërkusë dhe ndaj vetës. Po se jenë inferior. Bret. Arkeologia jo, për shumë, ka dhënë figura të shura që studimit e tyre akoma dhe sot në botë kanë bërë emër. Pse të mos vazhdoj kjo traditë? Masë... Unë jam dakord me këto që thoni, por vetëm me një gjë, ngelëm pak kështu skeptik si thënë, ose mos besush. Se gjithmonë themi, prit më shkojnë se po na vjedhin, prit se më shkojnë... Ja, shtë diskutohet aja, nuk është një studius i ujë, nuk është pirat. Edhe turistit, edhe turisti kur shkonë atje, nuk do me thonë do të qosh, që të shkojnë. Dhe në qosë e din vetë koordinatët e gjitha, nuk ke drejtë të analosh që të shkojnë. Mirë po, është i qikë tepër e vështirë që mund të vjedhi, sepse nuk ka gjera për të vjedhur. Një të vërtetë shkencore, për shembull, që e kërkon ti, nuk ke pse ta kërkoj ta gjesh nga ai tjetër kur ti mund ta gjesh dhe vetë. Kuptoj, jo, qartë. Tu desh. Sa nëse gjen një anije të mbytur ilire, romake, greke, lart mund të jetë ti e ke në ujë aty, e gjen e bëra vetë studimin, u gjetën 50 monedha, 500 monedha, ka qypa, je gjen e kemi elementë specialistë, çka kjo është pra dash. Do të them një kuriozitet. Kam qenë i vogël, no, i vogël. Adolescent, ke 16-17 vjeçë dhe isha zhytur diku në kep fare të bishpallës. Atje deti kishte gërmu një batull që i themi ne, e kishte gry dhe nxjerr një terakot gjysmë të thyer. U afrova dhe ja marr gati 2 orë me atë duke i hap ato pjesët, se mos gjeshen e thesar. Në fund fare kam gjetë ca bërtham ka u liri, se si kanë qëllu ato unë nuk e di. Po s'ka herën dhe depozitu shqimore. A mund të marrë pak ditare? Do. Të nderuar teleshikues, ky është ditari i kapitenit Rama. Këto janë koordinatat që ka saksuar për një qytet hipotetik të mbytur në afërsitë e qytetit të Durrësit dhe koordinatat përkatëse të kësaj. Ky është perimetri që na përcaktoi në bisedën tonë me gjatësi 6 milje, 6 milje dhe gjerësi 3 milje. 3 milje. Domethënë 12 kilometra. 6 milje në afërsisht 12 kilometër dhe 3 milje afërsisht 5.5 6 kilometër. 3.9. Dimensionet e një qyteti që janë dhënë ditët tona moderne, mund të jetë Durrësi sot pak a shumë. Që ka me gjithë këtë zhvillim. Këto janë koordinatat. Kjo mund të shërbejë edhe si një indicie për kërkimet e mëvonshme arkeologjike për të vërtetuar dhe hipotezat e ngritura nga shkencëtarë të përmendur. Këndrej. Ky pra ishte edhe fundi i emisionit ton të radhës. Ju falenderit që ndoqët në ditarin e Durrësit. Miropafshim në emisionet e tjera. Ju falenderit që pranohet vinit në studion ton. Falenderit dhe juve. Falenderit. Falenderit.